Media në zi, vuante nga një sëmundje rëndahet nga jeta prezantuesi legendar. Prezantuesi legendar Sir Michael Parkinson është ndar nga jeta në moshën 88 vjeç, një lajm i cili është konfirmuar nga vetë familja e tij. Pas një sëmundje të shpejtë, Sir Michael Parkinson është ndar nga jeta mbrëmjen e kaluar nën shoqërinë e familjarëve të tij. Familja ka kërkuar që të respektohet privatësia për të kaluar këtë dhimbje. Me një karrierë të gjatë televizive, ai u shëndrua në një ikonë në Britani duke intervistuar personazhe të shumtë. Ai ka qenë drejtues i programit në BBC Parkinson, i cili nisi të transmetohej fillimisht mes viteve 1971-1982. Pas një periudhe pauze, ai nisi sërish transmetimin në vitet 1989-2007. I rritur në Yorkshire, Parkinson ëndronte të bëj një lojtar kriket, por ai ndërpreu shkollën në moshën 16 vjeç dhe më pas filloi të punonte në një gazet lokale. Ai ka mirëpritur emra të njohur si Muhammad Ali, David Beckham, John Lennon, David Bowie në programin e tij dhe shumë shpejt u shëndrua në një prej programeve ku personazhet më të njohur në botë merreshin intervistë për audiencën britanike.